Ja, ja, gjip që ka dalë ma i rili. Ha, po. Se o ditë më të reja shadalin, delin në fund të angrejin. Në është edhe fundin e ka përcen. A ben vejas... E që në pja audijet, vesh njerë kam i mështë dhe. Jo se jo. Audija shë është... Mësëdesi është i mjen defekt, se se gjo gjo. Po. Ma i e në raun e ko. Kerë, për shpejtësi, për... Ja, ma audija është. Për audija është... Audija. Ka edhe stjel, bua. Ka stjel. E vërtejt. Ka, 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 ta në t'i ka. Audia nere, për nere është baba i kjellë. Shjellë, sa me të pa qelli, e? Salat, regular mikrofonin. Nale, veç pak se. Ja kjeju ka prish, shre. S'pi bajnë kemi njerë. Qita shë kalëshu shumë. Foj, sa shumë bajnë. Golfat, golf shtatë që? Jo. I deshtu ka dalë golf shtatë që. Golf vini, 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 E, te që s'është të shumë që shumë. Regulani të punë. Nërteshe. A ti cëllë pe golfa vjenë më të mirë për fotë. Një që gjyshe edhe koqë. Ti s'di një preshën, vetë që ta tre. Tjerë s'ki. Një që dishë së do mos ka fire kërë. A ka bërë e gjelë ka jo? Ka, o plo. Kënë kanë kanë hupë ka që shumë. Zdi që fa golfa kanë. A? Fa golfa dishë kanë Zvicër. Ja kanan komun të unë kanon për komun. Në himrena ti tuk i himë ndurin BMW Audi. Që shënë ndretë shumë e të majmë. Ato si hekin kur shumë nuk i shesim. Gov dyshin është... Amo kanë hup kanan? Po, amo... Ka, amo rol, shumë rol. Gov dyshin atë hej, mas lukëtja, diso gov dyshin jo konë. Ka, ka, vej. Gov dyshin jo konë mas lukëtja, o konë lerë me pos. Po. Treshin është zban heqi dështu. Treshin. Kjo, treshët mirë janë së vetë. Ma shumë ka kotë që se treshët. Po, treshët, treshët ka në Zvicër, o me janë, o përdojmë në rretë shumë. E cilë e në Zvicër në herë, u patë përfull që te 100.000 euro, ku shko goftë nesh, më mujtë me gjithë. Ska o Zvicër në Paguj. Ska o dhe një isha? Ka në hej, kej. Te 100.000 euro, se old timer, që është. Do thonë ka akerat mirë, ka dhe dvjetër shajmajnë shumë që si ekin kur. Golfa, golfa të sjanë atë mirë, se bje vlera. Ja. Te që ka dollë, dikosh sët banë golf 4, kur sa pa vlerë, se te që. Se ta golfa të si pëlqej. Unë ku përta në shkuën, për asët vjetër për të kalëzoj, atëhere 6.000 e kusër fanga e ko marrë golf 4 në dizel. 6.000, pa dhe ta është kitë e në 4.000. Që thonë ma? Sun gjonë, benzinë e gjonë ma lirë, dizelin s'ki shantë. Ka dhe gjelë? Kumë? Gull 4-shin Zvicër. Jo, më shantë. Dizeli është... Ja, vetë Zvicër, shkete kolë. Ti shtoj edhe 5-6.000 dhe 12.000 e martesë. Zvicër, 800 euro gjonë që ta është Gull 4-sh. Po, që ta është gjonë. Që ta fa, unë për t'kaldoj para... A, për atë ko, po. 13 vjetër. Aha! Për t'ko t'kaldoj, se është të gjonë. A, të Kilo 5.000, Samed. A? Edo 5.000. Po... 5.000? Po, 4. Qysh? 5.000, 5.500. 4, po, ko? I shusha, leo, 2.000 dishka benzinca, ma kisha gjep dizel. Ama, atje, krejt benzinca, ma shumë. Ma shumë Zvicër benzinca, ma. Po... E pse të nash shumë dizela, ka ndonë? Mani, do pollë, do kësi për punë. Ma shumë. Edhe, do të një gjellë. Ma fa berë, një të ndokët. I ma vetë. Ka përqit folijet për shpizë, për në nuk vet